Mikela Pupa dhe Erjon Kuka ishin një ndër çiftet të cilët dolën së bashku nga përputhen. Sezonin e tretë, por romanca e tyre nuk zgjati shumë dhe dyshja i dhën fund lidhjes pas disa muajsh. Kjo gjë u vure nga profilet e dy ish konkurentëve, të cilët kishin fshirë postimet me njëri tjetrin, por vazhdonin të ndiqeshin ende në Instagram. Së fundmi, ish çifti janë përballur në programin e dashurisë, ku kanë diskutuar me njëri tjetrin rreth shkaqeve të ndarjes. Sa kaq, Erjoni i ka kërkuar rikthimin Mikelës dhe tregoi hapur ndjenja që ka për të. Koha që kam kaluar me ty ka qenë gjëja më e bukur që kam kaluar. Kur dolëm jashtë mes nesh, të gjë ka qenë në rregull. Të dy ishim shumë të lumtur. Distanca do të ishte një problem shumë i madh për ne. Ishte ti ajo që thoje që kjo gjë nuk do të jetë problem, por e dija që do të përfundonim në këtë mënyrë pasi distanca do të bënte të vetën. E sa kaq, Mikela, nuk do të thot që unë duhet të anashkaloja çdo gjë të takoheshim një herë në dy muaj. Ti vije një herë në dy muaj, një ditë që vije, kalonim bukur dhe ti ikje dhe vazhdoje jetën, duke më harruar mua këtu. Edhe kur unë vija tek ti, ti rivazhdoje punët e tua dhe më lije vetëm, dhe kjo gjë nuk më dukej fare normale. Nuk kam se i kthehem një rrugë që s'mbaron, u shpreh Mikela. Ka qenë një periudhë shumë e vështirë për mua. Duaj të më qëndrohe pranë, por ti hoqe dorë. U shterova, boll bëra për ty. Nuk mund të bëja më shumë. Kam luftuar shumë në program e nuk mund të luftoj gjithmonë të vi nga pas. U shpreh Mikela. Unë të kam thënë që do të le Kosovën e do të vi në Shqipëri, se të dua më qik. Kjo ishte biseda midis Erjonit dhe Mikelës në programin e dashurisë përputhen, aty ku dhe nisi gjithçka midis tyre.